jeshiet që është bërë dhe koment ku do, ka pas edhe diskutimi dis Oltës dhe Luizit, to ditë e fundit ka pas edhe me një koment nga Jori me Luizin, por transformimin rënjësor të Luizit, nga konstumet që ka pasur, se veshit që ka pasur kur shkoj, dhe tani që vishet me firmato, me Prada, ndjes, si për... Bona reklam. Me, do, këj transformimi, po komentohet gjitha ndihë, më para ka pasi diskutim me Oltën, që thoshte Olta që, jo po më vishem, kështu vishem, rëshu, ti vishem, po. Kurse, tani, si është, Po pra, se të se ke kuptu këtë edhe, po po më provoka mu. Po se ka kuptu. Personajës kërësorë aty i ofrohen, nga firmat jashtë, i ofrohen veshje, i ofrohen produkte, për fytyrën, kremra, orë, atleti, lolloj gjërën, i ofrohen, gratis. Dhe i e ka dhënë vetë, disa herë. Unë tha, i ktheva mrapsh, i mushë dy thasë, i ktheva mrapsh të. E i mushë thasë dhe i ktheva mrapsh, s'ka ku i veshë, dhe. O t'i e falë njerëzve, për mrenë. Pa, në t'i mrenë ishtë. Qështë të aty, personajës kërësor, i japin firmat, ofrohen vetë. Reklam, atë moment që, kontrata. Po pra reklam. Atë kur që e i parmbrëm që shkoj Jori, dhe i tha, mjepi diçka dhe këj të rgoj një loj kremri, kremi. Po, që i krem 400 euro, krem. E pak të është 400 euro. Mi po aji, e thot emrin me pak zët ullët, mi po aji bëhet virale. Bëhet më shumë, është misteri, është misteri. Mi po kur e ngre atë kutin dorti, e shikojnë tjerët. Për këtë arsye ti, sepse kamerat janë fokusuar te aktori kryesor. Veçka e video kur sa është pa. Po pra, me qen i japin Kristi, po Kristi me ato bër kush e ka hyrë me ato të vdesin, jo të dalin prej Big Brother. Kristi po ta merrte kremën dhe do lytë bukën. Po Kristi është i fiksuar për këtë mollë, ai vetëm këtë di thot, kishin bërë një skin care thot. Një trajtim lëkure thot, kupton? Oh my gosh. Lëkure. Oh my vetëm këtë mobë di, ka komplet skin me kokën, me kuçër, ka probleme. Skin care.